Infrastruktura rrugore e Burelit është dëmtuar ndjeshëm për shkak të rreshjeve të dendura të shiut dhe vëshimit të ujërave kundër të tjera, ka dëmtime serioze në tubacionet e ujërave të zeza. Por rreshjet e dy javëve më parë kanë dëmtuar rëndunazën e poshtme të qytetit të Burrelit. Ne si lagje kemi shumë problem unazën. Kjo unaza ka emrin unaza e qytetit. Faktikisht, ka qenë shumë e rregullt. Tu qishat vit, se erdhen e bon kanalin për mjedis gjades, 2 metra shkel, vend që ta boshin më të e për pak në ta boshin ati ku ishte kulimi, që ati mund të bote edhe kanali kulimit, edhe ajo, të bond të kundër në sashtu intereson të asaj firme. Intereson të fute ato tuba aty, e të mos jenë edhe funksionale fare, vetëm që të merë të paret e vetaj. Të kontaktuar, përfaqësues të bashkisë Matit, thonë se edhe pse kjo unazë është në përgjithësinë e qarkut të Dibrës, do të ndërhyet në ditët e ardhshme.